Përshëndetje, sot kam vendosur me përgatit për iftar kësmet një sallat me makarona, sallat shumë e mirë dhe shishme, përbërësit që na nevojitin për sallatën janë 250 gram makarona, një tegull qelqit, kështu si që përshifni, me bizele, misër që jënë, brenda, forët misrit, edhe karrota, 40 ml ujë të kastravecave turshi që janë, kastraveca turshi ose trongu turshi, 6 copa, 300 g majonez, 2 lugë të mesme ketçap, kryp edhe biber, sapori i zina makaronat, i zina makaronat pra 7 deri 9 minuta. Makaronat janë duke u zier, me më falë se harrova, sepse ne vëjitë të 200 gram salon të pulles ose të qurës, që farë dëshironi jo, që hedhe pra në salat brenda. Deri sa të zinë makaronat, hapim tegullën edhe i kolojna perimet brenda, ja dhe dhe ujnë. Perimet i kemi kuluar, i lënë anash, e grina kastraveca. E largoj vetëm pak të molli më pik. Edhe i prejmë në katër vena, në pjesë të vogla. Pasi kena grit kastravecat, hedhim në një en edhe fillojmë pashtu me gri salomën e pulës në pjesë të vogla, kështu si kurse kastravecat. Salomën e grina e kena gri edhe salomën e pulës e hedhim pashtu në një pjatë. Makaronat janë zibro, i kulujna. Makaronat i kemi kulu edhe i lem të ftofem plotësisht, makaronat duhet me qenë ftoft. Makaronat i kemi ftof, pra i hedhim në en, këtu, brenda. Mande i hedhim kastravecat. Hedhim perimet, hedhim salomën e pulës, e morrim majonezin, e hedhim me të, hedhim pra ketchupin, dy lukë të mesme ketchup, edhe ujnë e kastravecave të rshi brenda, edhe përzijen mirë, dhe i sa të bëhet një sos. Majonezin e kemi përzi pra me ujnë e kastravecave edhe ketchupin, hedhim kripën sa të keni dëshirë vetë kështu. Nuk e kemi me mos. Krip. Si pas shijes pra. Biber të zi. Edhe. I përzina. Të gjitha se bashku. Është një salat shumë e shishme. Dhe do mas tash për kohrat e verës ose të grillit të shembull, është tepër e shishme. Kemi përzi. E hedhim sosin pra me majonez që kemi përgati, me ketchup edhe me ujë të kastravecave, edhe e përzina prap mirë së bashku, edhe salatën e fusim në frigorifer. Nëse juve ju duket që pak është terur, nëse
mundin mja hedhë vetëm edhe pak majonez, a mos ka nevoj, sepse une e përgatiti gjithmonë kështu, edhe bëhet shumë e shishme. Pra është tini në një in plastikës, e tini në frigorifer, ose ket in të ashtë që e këmë përgatitur në, vetëm e mbuloni me fulit kuzhinës, që i mbon ushqimet e fresta, edhe sallota, pra është gati për iftar, është tina në frigorifer. Sallata pra duket kështu, ka përfundu, e mbulojna, si që thash me parë me foli të kuzhinës, edhe është gati për iftar. Ju ju përshëndes, për zemërsisht, deri në recetën e radhës,